i pëlqen Armendit. Po besoj që po, se për deri sa e ka kriju një këngë, se s'përdi, si më më kriju mu, diqysh, se i këmë thonë këngën, për du me qenë une, edhe kur ka ardhë me projekti ndryshe, ka qenë... Malda, e ke orientu, sa i përket tekstit, ose diçka, po e ke lunë krejt lirë? Në fakt, e këmë lunë Armendin krejt lirë, vetëm këmë pas dëshirë që tekstin, në tekst, me e gjithë vetën gjdo njeri që ndëgjën. Edhe në fakt që ashtë të dole. Gjdo njeri që ndëgjën tekstin e gjenë vetën. E gjenë vetën. Ndryshe, pse ndryshe, Malda? Sepse ke lobuar edhe për të drejtat e grave më heret, edhe je aktiviste, dhe e shetë që njerëzit të cilët, qëfar do loj, sa do pak që ndihen ndryshe në shoqërinë tonë përjashtohen, është kjo ideja që ti ti përkrahësh njerëzit që e doni që është në klipin tënd, gjdo loj njeriu në vendin tonë që për ndjenjat ndryshe përjashtohet, bile dhe bulizohet nga shoqëria jonë. Që kjo ka qenë qëllimi i projektit tonë, që ndryshe dhe me thonë kremton karakteristikat e gjdo njeriut që i ka edhe e bën ato më të veçant, edhe apelon dhe me thonë që ti prajnoj njerës të ashtu si që janë edhe ti duham ashtu si që janë. Mësë më mundu gjithmonë me i kritiku, pa tjetë që i bulizmi kove të fundit është shumë të urrit. Kjo është edhe për mu është problem familial, që fëmijët mësohen për familjes spari, edhe dhe me thonë, prind janë ata që i drejtojnë në një farë mënyre fëmijët. Unë përmes projekt ndryshe bëjë dhe apel të prendrit që me imbështet fëmijët e tëne në gjdo rukëtim, në gjdo ide që ata e kanë, dhe me tonë mësë mjahu karakterin, me i përkrasë, nëse na i kemi, unë fatin që kom pas gjithmonë përkrasën e prendve dhe ju kom dedikua dhe projekt ndryshe babit e nanit, mu nuk më kam pengu për kur gjohë, dhe me tonë më kanë lonë me bo që ashtu që shpëdu një pënim, ose mu vesh që shpëdu, ose me kënu që shpëdu, ose me dole, s'pëdi. Shka, dëshirat e tua, rukëtimi jëtë ka qeni lirë? Edhe normal që edhe unë apeloj të prejnë tjerë, leni fmit, përkrahni, skolide, a kanë najshem ftyra, a kanë pikam ftyra, për që ato edhe në klip i ku marë protagonist që kanë edhe probleme me pigmente, ku nuk do me thonë që ata duhet mu për e ashtu. Vele për mu i bën matë veçante dhe matë bukën. Por për kroja e fëmijëve për shumë prinder është kogja e vështirë, sidomos nëse pikrisht fëmijët e tyre mendojnë ndryshe nga familjet e veta, dhe besoj që prinderit duhet të punojnë kogja shumë me vetën e tyre në pranimin e ideve të ndryshme nga gjeneratat e reja. Atjetër, na jemi